Një zëdhënë si qeverisë gjermane ka thënë se ata nuk e komentojnë propozimin e kryeministrit të Shqipërisë për organizimin e një konference ndërkombëtare. Nga zyra për media e qeverisë gjermane thonë se krahas kësaj, Berlini zyrtar bashkë me partner europian dhe emisarin slovak Miroslav Lajçak janë në komunikim konstant me të gjithë aktorët e rëndësishëm për zhvillimet e fundit në veri të Kosovës. Kryeministri Edi Rama ka propozuar një konferencë të nivelit të lartë për Kosovën dhe Serbinë, ku liderët e dy shteteve do të lejoheshin të dilin nga takimi pa një marrëveshje. Ky propozim i Ramës, që ka gjetur edhe përkrahjen e kreu të Këshillit të Bashkimit Evropian Charles Michel, ka ardhur pas tensioneve në veri të Kosovës dhe pas ngecjes së implementimit të marrëveshjes së Ohrit. Qeveria gjermane është një prej hisedarëve kryesor në negociata mes Kosovës dhe Serbisë. Propozimi kancelarit Schulz bashkë me presidentin francez Emmanuel Macron është ndruar në një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, për të cilën palët janë dakorduar në Ohër. Gjermania, si një prej shteteve më të fuqishme të BE-s, ka qenë aktivisht e përfshirë në dialog edhe gjatë kohës së kancelares Angela Merkel, kur ishte edhe organizuar samiti i Berlinit. Policia Kosovës tha se në orët e para të trekorrikut ka ndodhur një shpërthim në Mitrovicën e Veriut, komune banuar me shumicë serbe. Sipas policisë, mjeti që ka shpërthyer dyshohet të ketë qenë shok bomb. Zyrtarët policor sipas njoftimit nuk kanë hasur në dëme anësore nga ky shpërthim. Shok bombat nuk konsiderohen mjete shkatruese, megjithatë ato prodhojnë zhurmë të madhe që çrënton shqisat. Së fundmi në komunat në veri të Kosovës janë regjistruar disa sulme me shok bomba dhe granata dore. Sulmi i fundit me shok bomb ndodhi në Zveçan me 18 qershor. Po ashtu sulme me shok bomba ka pasur edhe pranë stacioneve në Zveçan dhe Mitrovicë të Veriut. 26 qershor, objekti komunal i Mitrovicës së Veriut u sulmua me granatë dore duke shkaktuar dëme materiale. Politikani gjerman Michael Ruth ka thënë se standardet e BE-s dhe SBA-s për sa i përket Ballkanit Perëndimor ka rrëshqitur. Ai ka konstatuar se Kosova ka bërë gabime të mëdha, por thotë se është gjë e pamundur të kërcënosh vetëm Kosovën me sankcione dhe t'i bëhet qortim më i lehtë presidentit Serbisë për provokimet e tij të përhershme. Standardet e BE-s dhe SBA-s në lidhje me Ballkanin Perëndimor kanë dalë nga shinat. Vërtet që Kosova mund të ketë bërë gabime të mëdha, edhe për këtë është edhe sankcionuar nga Bashkimi Evropian, por nuk është gjë e mençur nga ana e Unionit dhe SBA që Vučićin as nuk e qortojnë për lojrat e tij provokuese dhe qëndrimin që ai mban ndaj Dodikut në Bosnjë, ka shkruar ish-ministri i Shtetit Gjerman Michael Ruth. Bashkimi Evropian njoftoi dhe zyrtarisht qeverinë e Kosovës për masa ndëshkuese ndaj saj, për shkak se nuk janë ndërmarrë veprime për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës. BE-ja ka pezulluar përkohësisht punën në kuadër të marrëveshjes së stabilizim asocimit, dhe Kosova po ashtu nuk do të ftohet në takimet e nivelit të lartë. Kemi pezulluar përkohësisht punën në organeve të marrëveshjes së stabilizim asocimit. Kosova gjithashtu nuk do të ftohet në ngjarjet e nivelit të lartë dhe vizita dypalëshe do të pezullohen. Përveç atyre do fokusuara për diskutimin e krizës në veri të Kosovës në kuadër të dialogut të lehtësuar nga BE-ja. Programi fondeve për Kosovën në kuadër të programit IPA 2024 është vënë gjithashtu në pritje. Propozimet e parashitura nga Kosova në kuadër të kornizës së investimeve të Ballkanit Perëndimor nuk janë dorëzuar për shqyrtim në bordin UEBIFI. Në 29 dhe 30 qershor tha zëdhënësi i Bashkimit Evropian. Eurodeputeti holandez Thijs Ruijten, i ngarkuar me dosjen e vizave për Kosovën para vendimit të BE-s për heqjen e tyre, po vazhdon të merret me çështjet e Ballkanit dhe në veçanti gjendje në veri dhe presionin që Perëndimi po i bën Prishtinës zyrtare dhe kryeministrit Albin Kurti. Të ënën dhe të martën në Kosovë dhe Serbi do të udhëtojnë kryeministri i Holandës Mark Rutte dhe ai i Luksemburgut Javier Bettel. Vizita e tyre do të nisë nga Beogradi e pikërisht për këtë Rutte i ka këshilluar dy zyrtarët që të lexojnë një raport të Komitetit të Helsinkit, Dega Serbi, që mban titullin Serbia Shoqëri e Kapur, Këshill për lezim, si përgatitje për takimin me presidentin Vučić, ka shkruar Rute. Presidenti serb Aleksandar Vučić, duke folur për kryeministrin e Kosovës, tha se Albin Kurti nuk është burrë në kuptimin e vërtet të fjalës. Për të argumentuar këtë akuzë, ai ka përmendur deklaratën e para 5 viteve të Kurtit, i cili atë kohë ishte shprehur: "Na ka mbetur vetëm që djali i Thaçit të martohet me vajzën e Vučićit, dhe pas kësaj ne të kthehemi si para 5 shekujve." Çfar njeriu duhet të jesh që të thuash diçka të tillë? Kur e dëgjon, e ke të qartë se me këtë njeri nuk mund të bëhet as bisedë, nuk mund të ketë as normalitet dhe se ky person nuk ka as nder, tha Vučić, i cili gjithashtu u shpreh.
Albin Kurti do që të jetë si Enver Hoxha, dhe fiksimi i vetëm që ai ka është i dëboj serbët nga veriu i Kosovës. Ai është studenti Adem Demaçit, një njeri që ndërsa Tito kujdesej për çdo shqiptar, i kaloi 18 vite në burg, tha Vučić në një intervistë në TV Prva, duke marrë rolin e Kasandrës teksa dhe tha: "Terrori Albin Kurtit do të bëhet më i keq dhe më i egër." Lista serbe ka reaguar pas shpërthimit të fuqishëm që ndodhi pas mesnatës në veri të Mitrovicës, në lagjën Tre Rokaqejt. Partia serbe ka dënuar ashpër për këtë incident që ndodhi. Në emër të popullit serb dënoi ashpër për incidentin që ndodhi mbrëm, kur persona të panjohur hodhën shok bomb pranë lagjës Tre Rokaqejt në veri të Mitrovicës dhe shkaktuan shqetësimin e qytetarëve tan, thuhet në reagimin e listës serbe. Në reagimin e bërë, lista serbe pretendon se kjo është bërë qëllimisht për të arsyetuar praninë e shtuar të forcave speciale të armatosura. Dhe ato mjeteve të blinduara që mbren pas këtij incidenti kanë qenë në rrugën e Mitrovicës. Hedhja e fishekzjarrëve apo mjeteve të ngjashme, pritotehnike, nuk është krim në vetvete, por ajo që na shqetëson është se falsifikimi incidenteve të tilla synon të krijojë alibi për praninë e forcave speciale të Kurtit në mjediset serbe dhe represionin e vazhdueshëm ndaj popullit ton, si dhe arrestimet të pabaza, thuhet në reagimin e tyre. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i duket e pabesueshme që kryeministri Edi Rama vendosi të largohet nga Ballkani i Hapur, teksa ai të shtunën u shpreh se Ballkani i Hapur e ka kryer misionin e vet, edhe se tani duhet vazhduar me procesin e Berlinit. Nuk besoj se Rama e ka thënë këtë. Shpresoj të kem mundësi ta shoh së shpejti. Ballkani i Hapur është një ide autonome dhe autoktone e njerëzve nga Ballkani, tha Vučić në TV Prva. Ai gjithashtu u shpreh se çdo ide e krijuar në rajon është më e mirë se ato që vijnë nga jashtë. Kjo është shprehje e dëshirave dhe marrëdhënieve tona, jo diçka që e bëjmë në sundimin e dikujt tjetër, tha Aleksandar Vučić. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama deklaroi nga Ulqini se nisma Ballkani i Hapur e ka përfunduar misionin për të cilin ka lindur, i cili ka qenë për të shtyrë përpara procesin e Berlinit. Bëhet e ditur se presidenti serb do të ketë mundësi të atakojë Edi Ramën, pasi kryeministri i Shqipërisë paralajmëroi vizita në të gjitha shtetet e rajonit për të takuar me kryeministrat dhe presidentët për të informuar për përgatitjet për samitin e procesit Berlinit që do të mbahet këtë vit në Tiranë. Presidenti serb Aleksandar Vučić i ka quajtur terroriste njësitë speciale të policisë Kosovës dhe FSK-n. Duke komentuar vendimin e Prishtinës zyrtare që i shpalli terroriste, organizatat serbe mbrojtja civile dhe brigadat e veriut, Vučić mori shembullin sikur Serbia t'i shpallte terroriste njësitë speciale të policisë Kosovës, duke shtuar se pas kësaj perëndimi do të kërkonte menjëherë sankcione. Terroristët në fakt janë nga policia e Kosovës dhe FSK-ja. Më thoni ju lutem, sipas cilit akt ndërkombëtar u përpilua akti, pasi NATO thot se bazohet në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Me çfarë akti i armatosni ju turqit dhe të tjerët? Me çfarë të drejtë? Pyeti Vučić dhe më pas u përgjigj vet. Atyre nuk u intereson shumë e drejta, pasi ata u dhëiqen nga e drejta më të fortit, deklaroi Aleksandar Vučić. Bojana Vatić, nën kryetare e klubit të Vojvodinës, ka publikuar në portalin Novi Sadit Autonomia një shkrim në mbështetje të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Ajo ndër të tjera ka thënë se Kurti nuk ka vjedhur dhe nuk ka vrar, por ka mbrojtur popullin e Kosovës nga politika kriminale Slobodan Miloševićit. Vatić ka kërkuar që të mos barazohet Kurti me Vučićin, pasi ata si pasaj nuk janë njësoj dhe nuk është as si Asim Thaçi. Gjithashtu ka theksuar se Serbia i ka bërë ai shumë keq shqiptarëve dhe Kosovës sa nuk do të falen kur. Albin Kurti ka treguar se është një zotëri ndryshe nga shumica e nacional shovinistëve në skenën politike serbe dhe se për kundër sakrificave të mëdha në spastrimin etnik të popullit shqiptar, Albin Kurti sot i shtrin dorën e pajtimit dhe ndërton politikën e paqes, ndërton institucionet e Kosovës dhe shoqërinë demokratike, shkruan Bojana Vatić teksa dhe thekson. Kryeministri Kurti beson se Kosova nuk është as shqiptare dhe as serbe, por një shoqëri civile multietnike. Edhe pse që nga shpallja e pavarësisë 93% e popullsisë e përbëjnë shqiptarët, ai nuk e nacionalizon shoqërinë kosovare dhe beson se formimi i asociacionit komunave serbe në Kosovë nuk është i mundur për shkak se është në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës dhe vetë shtetin e Kosovës, deklaroi nën kryetaria e klubit të Vojvodinës. Gazeta prestigjioze spanjolle El País i ka kushtuar një artikull të gjatë të detajuar gjendjes pas zgjedhore të tensionuar në katër komuna të banuara me shumicë serbe në veri të Kosovës, ku qysh në titull nis me konstatimin se
kryetarët etnik shqiptar kanë barrikaduar veten në zyrat e tyre para shumicës serbe. Gazetari Francisco Peregil ka vizituar të gjitha komunat për të krijuar përshtypjet e tij rreth situatës, teksa ka biseduar edhe me kryetarët shqiptar atje, por edhe me politikan serb lokal si Zoran Todić. Erdhen Atiq dhe Lulzim Etemi, që vinë nga Partia Socialiste e Kryeministrit Kosovës, kanë strategjinë e njëjtë të mbylljes së vetes nëpër zyrat e tyre. Por a mund të udhëhiqen qytetet kështu, mbyllur brenda, pa mbështetjen e më shumë se 95% të popullatës, shkruan në forum pyetje El País. Shkrimin e tij e nis Erdhen Atiq, kryetarin e Mitrovicës së Veriut nga lëvizja vetëvendosje, për do cilin thot se preferon të mos i fotografohet dhoma se ku fle që nga 26 maj. Nuk ka asgjë aty përpos raftet të zbrasta dhe dy shishe ujë. Derisa shpjegon edhe se Atiq vjen nga partia e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili erdhi në pushtet me një ideologji të fort nacionaliste. Që nga 26 maj Erdhen Atiq, 40 vjeçar, vështirëse është larguar nga bashkia e qytetit të Mitrovicës së Veriut, i mbrojtur rënd nga policia shqiptare e Kosovës. Lulzim Etemi, kryetari Leposaviqit, sidoqoftë, nuk është larguar fare nga zyra që nga 26 maj, nuk i përgjigjet medjave, madje as përmes telefonit. El País citon një qytetar serb nga Leposaviqi, Mermin Martin, i cili thot se duhen larguar njësitë speciale kosovare. Nuk kemi asgjë kundër policisë rregullt, por këta agjent special vinë me autoblinda dhe armë të gjata, dhe nuk jemi në Irlandën Veriore. Erdhen Atiq thot gazetës spanjolle se unë kujdesem për çdo kënd që dëshiron të më takoj, kur pyetet se si mund të udhëheqi mbyllur dhe pa mbështetjen e mbi 95% të popullatës lokale. Ka shumë punë, thot Atiq, ndërsa thot se do të flejë në komunë për sa kohë tjetër e nevojshme. Është një vend shumë i mirë dhe modern, e ndërtuar me para të Bashkimit Evropian. Nuk është asgjë e vështirë. Gjatë 10 viteve në opozitë, unë shumë herë kam fjetur në përshtypitë e miqve të mi. Jam aktivist politik. Kam guxim, besim dhe vi nga një parti që beson në barazi, i thot Atiq i gazetës. Kjo gazetë po ashtu bisedon edhe me ish-kryetarin e Leposaviqit Zoran Todićin, i cili zgjedhjet e prillit i quajtë edhe të palishme, ndërsa atë pjesë vazhdon ta vlerësojë si pjesë të Serbisë. Zgjedhjet u mbajtën nëpër kontenier, brenda stacioneve policore. Ky njeri, Lulzim Etemi, ka marrë vetëm 100 vota, dhe nga ta vetëm 7 ishin serb, dhe nga ta 7 2 ishin të dehur. Unë kam dhënë dorë që atë kohë për të drejtat tona kolektive, për të luftuar për asociacionin e komunave serbe. Të gjitha problemet që kemi tani do të zgjidheshin me asociacionin. Nuk kam dhënë dorë që një kryetar me 100 veta të na qeverisë, ka thënë Todić. Që nga dorëqja e 9 torit të vitit kaluar, Todić i shpjegon El Paisit se pagat i marrin nga qeveria serbisë. Pyetur se a nuk i bën kjo duvaru nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, ai ja kthen: "Të gjithë ne këtu besojmë se këtu është Serbi. Në kushtetutën e Serbisë, ky rajon paraqitet si pjesë e Serbisë dhe kështu e shohim ne." Gjendja në veri të Kosovës ende vazhdon të jetë ngrirë. Serbia agresore nuk po tërhiqet, kurse Kosova po vazhdon me arrestimin e antarëve të bandave kriminale që po veprojnë në veri. Lidhur me situatën, juristi Muhamet Helmendi ka thënë se momentalisht Serbia ka një pozitë të favorshme në Ballkan, dhe kjo ishte mundësuar që nga nisja luftës në Ukrainë. Në kuadër të politikës geostrategjike të SBA-ve dhe NATO-s, Kosova është një pikë e vogël që nuk ka ndonjë pesh, deklaroi Helmendi, duke shtuar: "Serbia ka aftësi dhe kapacitete të krijojë konflikte ushtarake në Bosnjë dhe Hercegovinë, në Kosovë, në Malin e Zi dhe në Maqedoninë e Veriut." Sipas tij, këtë pozitë Beogradi e ka kuptuar shumë mirë dhe po e përdor edhe si kërcënim ndaj perëndimit, përkatësisht ndaj SBA-s, BE-s dhe NATO-s. Sipas analistit Helmendi, organizata e Sorosit ka paraqitur në vitin 2016 një plan për botën serbe, plan i hartuar në Beograd, me anë të së cilës tani me krizën e re nëpër këmb synohet ndarja e Veriut, një përpjekje e vjetër e nisur për t'u praktikuar që nga dyshja Thaçi Rama, por që dështoi. Mëtej Helmendi shtoi se skenari mund të jetë si më poshtë. Kfori pritet të marrë rolin drejtues në veri, pastaj të mbajnë zgjedhjet, të fitoj lista serbe dhe të organizohet asociacioni, ku realisht i bie që Kosova të humbë pushtetin atë pjesë. Fakt tjetër është edhe ideja që po qarkullon se në Serbi është duke lëvizur një industri e tërë lufte, e cila nën kontrollin e NATO-s ka nisur prodhimin e armëve për Ukrainën. Nëse kjo qëndron e vërtet, kuptohet se pozita e Serbisë është mjaft domethënse, dhe prej këtuj ka rënjit edhe qëndrimi përkëdhelës i SBA-s dhe BE-s ndaj presidentit serb Aleksandar Vučić dhe ndaj vetë Serbisë.